Drita e kthen leadershipin Ballkanit, Trepça 89 me fitore del nga zona e barazhit, ndërkohë fitoreve i rikthehet edhe Prishtina. FFK-ja dhe klubet shkrin akullin me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, licencimi duket më afër se kur më parë. Për xhiron e 29 dhe licencimin do diskutojmë sonte në emisionin Sport Show me këta të ftuar. Ardian Lumnica, analist i futbollit, mirë se erdhe. Në studio kemi Lulzim Abazin, kryetaren e klubit të Ferizajt, mirë se erdhe. Mirë se vjen. Andin Loka i komentator, kolegu ynë, mirë se erdhe, Andin. Talan Dajako, opinionist i futbollit, mirë se erdhe. Mirë brama. Me ne është edhe Petrit Hadri, ekspert i referimit. Petrit, kënaqësi të jemi në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit. Ambasadorët më të mëdhenj të Kosovës janë sportistët, ata gjithmonë na bëjnë krenarë, shpeshherë na bëjnë edhe t'i harrojnë problemet e brendshme që i kemi. Një prej tyre që çdo javë na e merr vëmendjen është padyshim Edon Zhegrova, ai është kthyer në protagonistin kryesor të Lille. Ai u fut sonte në lojë kur Lille po humbte 1-0 dhe me dy aksione magjike ja dhuroi fitoren ish-kampionëve të Francës. Rikthimi nuk mund të ndodhte pa Edon Zhegrovën, tha kështu trajneri Alfonso Fonseca pas ndeshjes, duke i uruar mirë se ardhje. Edon Zhegrovës ne po i urojmë edhe për golat që shënoi dhe për suksesin e madh që po e shijon së fundmi. Përshëndetje Edon. Përshëndetje Blua. Po e nisi me komentin e trajnerit. Si u ndjeve kur e dëgjove këtë koment? Po normalisht është kënaqësi gjithmonë kur arrin të ndihmosh ekipin. Edhe siç e kam thënë edhe më parë, unë jam një lojtar që sa e kam mundësinë të luaj, mundohem të ndihmoj ekipin dhe ta jap atë 100% tëm. Edhe u ndiva shumë mirë me fjalët e trajnerit. Shpesh thuhet që goli është vetëm statistikë, e kontributi nga njëherë që muat më shumë, sot ndodhe kjo me Juve. A e ki gëzimin e njëtë edhe kur shënon edhe kur kontribon pa shënu? Po normal, gjithë futbolist ka qef me shënu, ama edhe kur ndimon ekipin me kontributin ton, është po ashtu ndjenje veçantë, sepse futboli është një lojë kolektive dhe është loja që të luhet për ekip. Trajneri nuk është një prej atyre që i lavdon shumë lojtarët, me gjitha të sot veprojnë ndryshe, a ju komplimentoj edhe personalisht, apo vetëm konference bëri Edon? Po dhe pas ndeshjes, më ka thonë që ke bërë një paraqitje shumë mirë, edhe jam shumë i lumtur me ty. Sot mund themi që ishe një arkitekt i rikthimit fitores ndaj Montpellier. Ditë më parë shënua dy gola kundër Lorient, golat i festuat me tifozët e Lille. Regjiat na jap pamjet, edhe këto pamje janë shfaqur në mediat e mëdha botërore. Na trego pse vendoset shkosh tek tifozët, si redikosh edhe po na intereson shumë cili ka qenë komunikimi juaj me tifozët. Po atë ditë pas ndeshjes normal që i dhurova ekipit e në fitoren me dy gola, edhe ka qenë një ndjenjë shumë veçantë për mu, edhe normal që tifoz atë ditë jam gëzuar shumë, edhe pas ndeshjes kryesori i tifozave më ftoi në tribunë, edhe gjithë filluan të thrasin emrin tim, u ndiva shumë krenar dhe shumë i lumtur, edhe pastaj e festova bashkë me ta. Edhe në atë mënyrën që festojmë në amelitarë brenda në zhveshtore, u mundova me jep atë njëjtën këtë atësi me tifozat bashkë. Qka të thanë tifozët saktësisht edhe qka ju theti atyre atë ditë? Po, ata du më thonë, më thanë që falemderit shumë për kontributin që jep për fanelën e Lillit edhe zëndeshje i të nabu krenarë edhe këna me të përkro gjatë gjithë kohës, sepse e meriton. Edhe këtu fjallë për mu kanë qenë shumë dënoja, edhe si që thashtë dhe mërët gjithë mu këmë e maksimumin, edhe besoj që Lili ka qenë hopi duhur në karirën time. Edon, pam, reagimin e trajnerit për ju, me emërt përveçëm, ju ka lefdruar, reagimin e tifozve duke ju thirur bashkosh me ta në kore për të festuar dhe për të kënduar. A ka pas nëjë gjeluzinda nga ndonjë bashkëtar, sepse nuk është po ndodhë me të tjerët? Ajo nuk isha thonë një gjelizi, nuk i këshyri me të ndrejten
reagime të letarve, one vetëm më bëj punën tem, si në ushtrime, si në loj, edhe kjo është detyra jem, kujt i pëlqen, mirë, kujt nuk i pëlqen, s'kam qa mi bo. Skuadër, sigurisht edhe me lidhjen që ke krijuar me tifozët, a e shef vetën gjatë në Lille, ose sa gjatë e shef vetën aty? Me thonë drejtën, qëllimi jam nuk është me nejtë gjatë këtu. Normal që pas Lillit, synimi jam është me shku e kep matë malë botëror. Edhe, që këmë thonë, gjithmonë, më s'kam mënoj dhe sa të arritë qëllimin temë. Me lujt në ekipet më të mëdha botërore, se besoj që kam cilësinë që ti mbis ekipet më të mëdha. Don, çfarë raporti ke me portierin e Kombëtarës Kosovës, Arianet Muriçin? A ke raportin e mirë, po? Po, e kam raportin më së miri, domethënë, te lojtar. Po, këto lind tash në dyshim sepse trajneri Muriçit ka qenë prezant ndeshjen e fundit që luajti Lill. Vincent Kompany Burnley është ka kaluar në Premier League. Qa me këtu nga prej kësaj, lidhja jo të engusht, shoku jo të majmiri Arianet Muriç, trajneri ti është Vincent Kompany në Burnley, Burnley në hyrin Premier League, a i vetë ishte aty në ndeshën tuaj, qa me menu na? Po, nuk u konë i vetë me që konë aty, nuk i di a u konë arsia për mu, po e di që ka posë dhe ekipe tjera shumë nështë që ka qënë prezentat nësë, po së më i me folë. Oke, a mujmë të ponë Premier League sezonë në arshëm, gjatë verës? Gjithë qka është mundër, po në për momentin jëmë shumë i fokusun këto 6 deshjet e fundit që i kena, 6 finale, edhe shpresoj që ta arrinë qëllimin tonë të kualifikohemi në Europa Liga apo Champions League. Edon, herën e fundit kur të kem pas në intervist në këtë form në emisionin Sport Show, kam pyetë se ku dëshiron të transferosh edhe ma ke përmend Barcelonën, po nuk e di nëse kanë ndryshu për shtypjet e tua, ose tani për tani ku e sheh të mundshme transferimin tënd. Hajde, nxjerrim diçka. Në cilën ligë? Po, Andra nga që në gjithë mund Barcelona dhe e këmë thonë që s'ka më nalë disë sa më rria tje. Edhe s'ka më nalë asë njerë. Unë jëmë të punu shumë edhe këmë bërë progres të madhë si nënën fizike, pashtu taktike. Edhe që dha shumë erët, besej që këmë kualitetin me lujt një për këtën ekipët moja dhe s'ka më nalë për dashë sënë të cekin dhe një emër sepse futbol nuk i dijet. Po shpesoj s'pare i takim shëndetin edhe të vazhdoj me punë edhe të anë i tjera të vinë. Me ndeshën që ka të regu sot Barcelona ndaj Hetafes, kam të qenë komentim, po besoj që me ndeshën që kanë zhvillu sot kanë shumë nevoj për një profil të anën, sëpse për 94-5 minuta vesh një goditje në portë e kanë pasë Barcelona. Po ndodhë dhe është në zë ekipi, jo vetëm Barcelonës, po dhe qëta ekipë, po shë adosh në komentu në dishën, besoj se s'jam pjesë e Barcelonës ala. Mirë, hajde ta komentojnë pak rrugtimin, rrugtimi dherit e Barcelona, a mund t'i bje ka Anglia, ose? Mund ka Anglia, ka Italia, Spania. Don, është përmendur edhe pjesa e gjuhës frënge. Një gazetari jo tha që mund të flesni pak frëngjisht e ju e akthyjet në mënyrë të rjedhshme dhe po besoj që e befasut. Si ke arrit me mësu ka shpejt, kurse intenzive, komunikimi më bashkëtar, një aftësi që e kjeti për dalim nga tjertë? Unë jam shumë i mirë në gjuhë. Ko gja play me kërë dhe në gjuhë për dukesh? Po, në gjuhë jam shumë i mirë, edhe i di 5 gjuhë. Cilat? Edhe holandisht, frangisht, anglisht, gjerman, dhe me thonë, gjermanisht, Swiss German, shtudisht me thonë. Zisë gjuhë? Po, gjuhë, po, që ajo, pak nëse, pak më ndryshë është. Shumë më ndryshë, bile. Edhe Shqip. Mirë, shumë. A kem 5, si disë, më duke... O po, 5, me Shqipën 5. Mirë, e do në flasim pak për Kosovën, i keni pas paracitjet mira në dy ndeshjet kualifikuese, duke dëshmuar formën tënde. A e kalua dëshprim në rezultateve jo të mira ende? Me të ndrejtën nuk e kom pritë një fillim të tilë, duke u ba
bazuë dhe në formën e lojtarëve. Edhe mendoj që grupi është shumë i mirë, po pa e në që mu asë një komtare tjetër. Po shpresoj që ndeshjet e ardhshme do t'japin shumë për vetës, se me këto lojtë që i kemi të regu lojtë e fundit nuk jom kone që i knoqen. Edhe besoj që kena shumë kualitet edhe do të më ndryshu gjithë shka në lojtë ardhshme. E Don, mund na flasësh pak për rutinën tënde, jashtë futbollit, çka po bën në Lill, ka krijuar shoqëni, cila është rutina juaj, apo vetëm stërvitje edhe futboll, apo ke kohë për diçka tjetër, ndonjë hobi, ku e diun çka? Ose me cilin veturë jo. Shkon stërvitje. Rutina jam është çdo mëngjes, ushtrime, domethënë ora 9:15 duhet me kohën ushtrime, haj mëngjes mbashk ekipi. Pastaj ndollëm sërvitje, pas sërvitje bojmë fitness, ekstra, pas sërvitje së hojmë drejkë gjithë bashkë edhe këthejna në shpi edhe me tërgu drejten asë njëherë dhe më thonë nuk dalë ose diçka, vetëm do njëherë me shokë që frekuentojnë ai restorant apo me familje, për ndryshe jam shumë i përqendrum vetëm, dhe më thonë dita e më është ushtrime shpi. Ka ndryshu, do për thonë, shumë rutina në krasim do shta me të kaluar, nëse kur ke qenë mosh pak më i ri? E vërtet, edhe pas tërvitje, je shumë i lodhën, edhe besoj që duesh me konë shumë i pushu shumë për ditën e nesërme, sepse tërvitjet i kena mjaft intenzive, edhe ko gjasti shpesh po flej mas dite, kohë të fundit për tërvitje. Pas ke njësë më plak, shej plakit. Jo, kjo është ushtrimën të shumë ta. Ja, po bëj e gare. Kjo mundet po ashtu me qenë shaj që ndoshta ndo një shoqe që e ke pas, je prishme të ose, kur ta di? Jo, së ndikojnë ato të në. Që shumëre, hajde të regona pak për personalin të ndë. Personalin, ja. Jo, së shë adoshme poli për anën personalin, ndoni është single vetë. E Doni ka ndryshu, a? Ka ndryshu shumë? Po, e Doni shumë. E mas shumë ti ka ndryshu në lojën e futbolit për të mirë, është tjolla. E Don, falënderit shumë për paraqitjen. Ne po të urojmë shumë detë dhe shumë suksese, vazhdo të në bashkërinarë, sepse e ndjem thellë kur ke sukses, e ndjem thellë kur shënon gola, kur asiston dhe kur ki paraqitje të mirë, kështu që i gëzohem me çdo suksesit tuaj. Falënderit edhe juve për përkrojen, falënderit gjithë tifozëve shqiptarë ku dhe që janë si në Kosovë, si që ta ndejtë që më përkrojen, edhe du me përshëndet juve dhe mësafirë që në atë. Falënderit shumë, sukses e donë. Falënderit. Mirë. Falënderojmë Edonin, i cili ishte i gatshme dhe në fakt është njëri nga ata futbollistë që pavarësisht rezultateve, pavarësisht formës, ai gjithmonë është i gatshëm për të përgjigjur pyetjeve tona në emisionin Sport Show, kështu që faleminderit. Një model edhe për ata të tjerët të cilët kur nuk ndihen mirë refuzojnë intervista. Mirë, do të flasim tash për pjesën e licencimit, zotë Abazi. Do ta shohim një fotografi regjia. Do të na japë në ekran, do shohim së bashko, edhe do të pyes nëse ka qenë provimi i vështirë dhe a morë notën kaluese se u duk. Për master. Në fakultet, të dhem, jo me shkrim po me gojë. A kaluve notën, a e kaluve provimin, qëfar note? Po, e kaluve. E kaluve provimin. Dukët ashtu, vërtet, sigur... Jesh para një paneli, apo para një provimi, mirë po vërtet ishte knatësia, dhe mund të them se është për mu falenderu kjo ditë, mas pori ministrin, pas taj zëvëns ministrin, po ashtu edhe kryetorin komisionit, që ishin me neve atë ditë dhe në të gjumë për gjitha brengat, po është, me thonë drejti nuk e kam pri që do të diskutohet me se cilin antar të klubit, veç. Për atë edhe përdu me përshëndet. Pas ka zënë pa përgadit? Përdu me përshëndet, këta jo, nuk ishte pa përgadit, se ishme të përgadit, nuk i dishme i hallet edhe problemet tona. Po, që kjo formë ishte e mira? Po, mu për vete personalisht më pëlqej, sepse për sofermi i shkarum gjonat, që ishin minore, nuk ishin diçka që problematike ato. Pa kërkoj një pytje, e ditë që e për sinqirt, po të themë, pa e kërkoj të sinqirt.
A menon që kjo zhagitje, kjo vonesi ka këndel pa klubet, sepse një person i bën 5-6 puna, as ditë kush, qka bën, cilin post e ka? Po, besoj që po. Besoj që është një shkollë e mirë, që klubet duhet me qenë, tash nuk po mund të them unë që jemi më mirë në drejtim. Se gogja i ka mobilizu skuadrat bordet kjo. Mirë, po njerëzit që i kam po aty i bojnë shumë punë për klubet, është e vërtit. Unë në fakt nuk i bëj këto punë, se i kam juristin, kam avokatën e klubit. Për shkëro puna me një provim. Po, për është puna me një provim, ka dësh me qenë vetë aty për sofërmi edhe vërtit. Të diskutojmë problematikën e aty në pikave asaj vrejtjes të fundit, mund të themi vrejtje, që në ka orë në emailin e klubit. Cile ka qenë? Urna? Cile ka qenë? Ka qenë 3-4 pika që gjoja se nuk kanë qenë regull, mi po në fakt ato, kur i diskutumë aty, u po që vërtet nuk janë një ishte të një më kretë, formoti i statutit nuk ishte gjoja se s'karë në regull e printumë. Teknikë ma shumë, ha? Gabim teknikë. Mos ti tash me radhë, mirë, po edhe të pjesë e aksionarëve ishte një punë që nuk i takon komisionit, po i takon RBK-s, dhe me thonë, në regjistri, ku e kemi ba dhe regjistrimin e aksionarëve, që u definua edhe e punë, bile aty kanë dërhyjë direkt edhe ministri, mos i në ndëgjaj me kryetarin e komisionit që e diskutu ma të punë, dërhyjë një direkt edhe ministri, tha që nëse ki di shkat pa kjartë, atëre urna institucionin pëte, nëse kjo nuk kanë regull, atër e vokaj e licencën. Edhe kjo punë mara e atë. Kështu që... Po është më mirë kjo forma, po një tjetër duhet tjetë ku online, ku personat mund t'i gjenë atë. Në mendej që s'ka vy me orë dhejre të kjo moment, sepse ministri ka punë shumë atë në loja, po është dhe zëmës ministri. Se keni prupunën pra me arë dhejre të kjo moment? Po më thonë drejtën a prej 28 shkurtit nuk imi posë, asë një vrejtje. Para 28 shkurtit vrejtjet që në kanë ordë, kanë qenë edhe ato minore që i kemi regullu edhe i kemi dëpunu në federatë, federata i ka dërgu atje, në preambullë, apo diçka tjetër, jenë konë të gjitha klubët që ka qenë një problem edhe është regullu. Më ndaj prej 28 shkurtit ne nuk imi posë, asë një vrejtje, nuk i kemi ditë pse jena të pritë, arsyën se kemi ditë, dheri sa arë një moment që ne më veç djetë kjo punë në klubet që organizun vetë, njërë spontane organizimi ka qenë, ta gjejmë problemin. Vërtetë anë është e federata, se tani lindi mosbesimi edhe të federata, lindi mosbesimi edhe kënej. Pra ndaj edhe u organizun edhe u gjetë problemi ku është, dulë që federata nuk është problemi, u pronuncu dhe ministrë, bile atë në takimin e para dy dite në këtë takim, një përfacus nga vitia që ishte, aje boni një pytje që del jashtë a këti domenit që ishme taku, boni pytjen që është në regullë federata, edhe është problem statuti, edhe është problem sekretore. Dhe me nënë, ministri vetë ju përgjith, tha që për neve është në regullë, sepse kemi marë, kemi bo kërkesën në UEFA FIFA, kemi marë përgjigjen, saj përket statutit, saj përket presidentit, edhe punëve tjera ne imi në regullë, mirë po ka qenë problemit e klubit. Dhe me nënë, kjo ka qenë ajo që e kemi ndëgju atë. Po komunikimi ja personal që a i pëtën, a bërë ndo një pytje ministri apo komisioni, qka kërkuan, qka u falën? Ja, me thonë drejtën, ministri ma shumë kanë dëgju edhe nga njerë është inkorporu në bisit zëvens ministria, mirë po ministri ma shumë kanë dëgju edhe kur është doshtë me ndërhy, ka ndërhy, dhe më thonë për punt që e ka po që sështë arsysh me dishkat lypët, ka ndërhy edhe ka mbarua e pjesë, dhe më thonë, nuk është diskutu ma. Ne tani të martën, nesër do t'i dërgojmë edhe ato që në kanë kërku, edhe besoj që... Ka e kanë kërku? Ato që apë e përmë endë në fillim, apo diçka shtesë? Jo, janë diçka shtesë, diku i ka mungu një vërtetim nga ATK-ja, diku i ka mungu një diçka tjetër, mirë po një pjesë shumica e klubeve, një pjesë e klubeve, jo, ato i kanë, po ju kanë mungu, dhe me thonë, ose o humë dikon, ose o shmangu, ose diçka kanë dodhë, mirë po një pjesë e klubeve që kanë qenë regullë atë për atë, kanë morë dritën e gjelbërt edhe, po unë e po besoj që si pas ministri që më shpejt, ashtë është javë, që është javë, apo dhe di që besoj që ne do të morë me licencimet. Taulant, kjo form e marrës në pytje, ose kjo form e vlerësimit, ose edhe njës kritikave, ose kërkesave, që shdu shuja, është pak e vrasht? Jo, nuk është e vrasht nëse shef se donë me zgjidhë një problem, që është
E kujt ish dasht me kanë kjo punë? E kujt? Por çka zgjedhim federatën? Domthon kush i ka toleru këto klube që me pas shkelje, nëse frizoj këto... Ma dje takimi ka qenë brenda objektit të federatës. Jo, është kam bjetë në regullë, po flasim për një periudhë caktume, kur mungesa e... Se ky legislacion në cilin thirët komisionin, këtë rast edhe ministria, këtu nuk janë shpik ose së janë ardhë rishtë azi ligjet reja, janë ligjet e aplikushme të Kosovës. Edhe kur ne ndërtojmë një federata si institucion veti, obligimin e vetë e ka mbarvajtjen konform ligjeve. Që do më thonë, nëse ka pas shpafund klube, nështë të frizoj ka ma pak probleme, ka në klub tjetër që ka dhe ma shumë probleme, t'jep kuptimin se ka diçka që s'shkon, atëherë i bjen pse këto klube kanë... Ornat pozit? Kanë ornat, jo, vetë se kanë ornat pozit, pse ato klube është leju me qenë në pjesë e Superligës. Po flasim, jemi 5-6 vite, 7 vite nështë ta, që jemi antarësu në FIFA dhe UEFA, me qëfar regulativësh kena funksionu, edhe kjo hynë të pjesa e gjonave që ka ndodhë, dhe më thonë, tashmo jenë faktume. E tha edhe makit e ajo intro, kur po fliste me Zhegrovën, kemi probleme, kjo është qështja. Një takim i tilë, ku ministri ka ku edhe vjenë do në mi dëgju prej ofër, ose do në me shtjelu këtë loj konfuzioni që ka ndodhë, është se këtu ka një problem. Problemi, a është veç dikun, a është veç të klubet, është pak i rëndësishëm. Fakti se ka një problem shumë madhë, unë mendoj se tregon neglizhimin ose mënyrën e funksionimin jo mbi ligje që federata ka apliku. Tashtit lejon me dyshu ose me pas komplet gjona tjera pse ka ndodhë ose si ka ndodhë. Gjona që tregojnë në kitë puzzle-in e madhë gjithë ato, si me thonë, një grup njerëzve që dojshin me pa tjetër, me majtë ose me menagju Federatën e Futbolit Kosovës, deri në disa pika se kanë qenë, me cilat kemi shtjelua dhe herave tjera, qoftë forma e mbajtjes të kuvendit, me pa tjetër mungesa e kundër kandidatit. Do më thonë, mungesa e një demokracie në funksionim, shkakton do probleme që tashmo ministria i kanë zjerën pa. Edhe këto probleme kanë shkaktu një gjendje tjetër, për cilën është shumë rëndësishme me folë, e që unë e kom një frustrim me përgjithsisht me komunitetin sportiv që nuk reagojnë e që është shumë e rëndë për shkak se sporti s'ka qenë asë njëherë, s'ka ndjek asë njëherë shembullin e politikës, ku dikush lufton për të mbajt karriken ose diçka me pa tjetër ose shkon deri në mosën e keqpërdorimit për shkak se... A krejt këtu lidhen me pa tjetër aty ku po pretendon? Po nëse shef puzzle-in e madhë sa situatës në futbolin e Kosovës, kjo është aja që a do të me qenë shqetsuse. Ndoshta teknikisht këto gjëra edhe përmisohen, mirë po në thelbë, regulimi i situatës në futbol edhe cilësia e funksionimit e ka bazën të ligjet. Po e që është organizata e futbolit që organizon në Kosovë, mirë po ka disa ligje, nëse transparenca një, nëse mungesa e medjave, mungesa e opinionit ose mendimit kunder, që ndodhë gjithë kënë botë, nuk prodhon një punë cilësore, me detyrim ka me prodhu keq menaxhim, keq përdorim, deri në atë mos sa na sot, e pak ta që flitet është, jemi 25 ditë prej që prezidenti federatës është i arrestuar. Në ligjet e aplikushme të Kosovës, në momentin që ti arrestohesh, ka një grumbull faktësh, që prokurori i ka nëzjerë. Edhe gjeshtja shkon në gjykatë, për 25 dit, aj nuk ka qenë të zyrat e federatës. Si ka mundësi që bordi ekzekutiv i federatës nuk është të bu për të folë për gjendjen faktike që jemi tani, e që është me gjithë një konsult qoftë edhe me thirë një kuvend, ose që do qoftë, ose vetë bordi, me marë një vendim që kishë me qenë mas pari në thelbë. Qarë vendimi? Qëfare do që mundet për me embrojt futbolin prej këti precedenti që mundet me qeni rëzikshëm për nesër? Ko është rëziko? Rëziko është se edhe nëse arrestohësh, edhe sparaqitesh 25 ditë në punë, ti vazhdon me qenë president i federatës, kush është pesha e bordit ekzekutiv këtë rast? Komiteti ekzekutiv ka një peshë shumë të rëndësishme, e para për imazhin e futbolit, e dyta për precedentin që lejon me u kriju, edhe treta që është madhe rëzikshme, qka nesën përfundim të ti procesi gjyqësor,
shpallët fajtor presidenti, atëherë ne kemi leju që federata me funksionu, ka platforma që mundet me ngri pozicionin e ti dheri sa sqarohet situata, me zgjedh ose me adresu, me thonë, sekretari kalon në pozicionin kompetent të kryetarit, konform statutit i parë, do më thonë, ndiq statutit. Fakti se ka munges ndjekjes të regulativës shkruar, atëherë e bën një precedent se kushdo që nesër mundet më bo president, mundet me mbajt të pozit pa drejtësisht. Lumnica, para si të pysë për takimin tre palë, FFK klube më kërësë, a pajtohësh me atë që tha Taulanti? Se cilë është hapësira që nuk pëndodhë kjo që pëthët Taulanti? Jo, nuk pajtona në shumë gjëra dhe i kam argumentet e mija pse. Para me thonë që sekretari duhet me marë postin e kryetarit është na evitet, sepse këtë nuk e lejon asë një regulative, asë ma tepër statuti, asë i vjetre dhe asë i riu. E dim që me direktiva dhe me statut të ri, me automatizëm kryetari pari merë të gjitha kompetencat në qëfar do rasti kur kryetari... Në kryetari pari. Në qëfar do rasti kur një kryetar nuk mund të ushtroj funksionin për një dit, një muja, apo sa e parashë statuti. Kjo mund tjetë për arsye shëndetësore, kjo mund tjetë për arsye në fjallë, kjo mund tjetë për arsye familjare, e tjere, e tjere. Përsa i përket komitetit ekzekutiv, me aqë sa e kompon në faqën e federatës, ka qenë ledhja 4 ose 3 që është mbajt para një javë ditë. Do të 3-4 mledhje, kjo organ i ka mbajt. Do të është i ka kry këto punë të mbrenshme dhe me sa e di une, në kryetari parë është të kry punën në mënyrën më të mirë të mundshme, punë që e ngarkon statuti, jo dëshira ime. Unë kam dëshirë dhe lullin, do shta me patu, po në këtë moment fletë statuti, flasin ligjet dhe flasin regula. Dhe thëtë, kjo është realiteti. Mund t'japim në gjyrim qëfar do tjetër, po kjo që apo them është evidente dhe është publike s'paku. So, i përket takimit, është një element parsor edhe juridik, edhe moral, edhe tikë që promofohet në futbol. Thuhet politika në sport. Qëta 20 nitë që janë ullin, janë 2 poste politike. Edhe Zoti Çeku, edhe kjo zoni ato. Qysh përzihet politika ndryshë në sport? Plus është brenda objektit federatit. Plus, me ndoni që kryetari kuvendit ka më përzihet në sport? Nuk përzihet. Me ndoni që ministri bujqësis përzihet? Nuk përzihet. Politika në sport do të thotë ministria sportit mi fut durt në sport. I ka futur se pas te? Me kitë mekanizm që është tani, se cili minister, nesër po të vjen Ardian Lumnica në vend të Hajrullah Çekut, veç atë zotin Shatri e ndron, e formon komisionin 5 antar, dhe ja, po se ja merë licencën se cilit subjekt. Ka që thjesht është kjo? Do të thotë, pse ka orë deri qëtu? Ka orë për shkak të mosbesimit të mranshëm në MKRS-ë. Kjo është puro, këta e din edhe... Apo edhe në FFK ndoshta? Edhe, jo, përshka këtë mosbesimit ndaj komisionit, sepse ka diskrepancë, këta zëtnit kanë qenë me zvete, dhe Lulli, ndër të tjera, tha, s'ko marë përgjigje prej 28 shkurtit. S'ke marë... Nuk ka pos vrejtje? Jo, nuk ka marë përgjigje, pëse se ka formatin e fotokopium që shduhet. Një pej tyre, për mosh naive. Unë me qenë zyrtar në komision, kjerë në zyrtarë, në Ferizaj, të klubi, urnër, regulloj, qita, dhe kryet puna. Edhe pa e përfil, pa karën si kush e në federatë, pa karën si kush edhe heq federatën, heq s'po më interesën, emri. Duhet sistemin me respektu. Fundja, misioni me kërësës është zhvillimi sportit, masovizimi, isaj dhe infrastruktura. Unë e këta zëtniti kësha pyut ka i tjetër sen. Ku është krejt marifet e kësoj pyut? Jo, që dy vite, Emanuel, po... është e mosbesimin dhe komisionit, apo ka diska tjetër? Po, puro po. Unë këta zëtniti kësha pyut, zëtni që dy vite, thuma një stadion, një palestër, një shtek të atletikes, një diçka, hish një në istok që ka përfundu një palestër e njës në qësa vite, që o qitë një lëpot zalë në ta, thuje një që dy vite. E po kapëm në fotokopje, pse formati nuk është në regull, pse detajet nuk është, ku është misioni me kërësës, është villimi, është masovizimi, po themi që Zotja Abazi është delegat në FFK dhe hajde këto rrimat mujnë me që politike, bla bla. Unë të shkollë të futbolit nuk jam delegat asë fund. Shkollë e më ka mujtë mi hupë të zëmë 20.000 euro nga kjo ligji sponsorizimit. Unë shkollë bëjë masovizim. Apo, për me ngrit atë koeficientin që kemi thënë, duhet me pasë dherin 15% rritje, mos ma privo këtë të drejtë. Nuk jam i dhëtarë me balëshime. Për kundë razi jam preciz edhe njëtën e përdeqme edhe në punët ku i bëj. Por jam i dhëtarë i asajna që, për problemet mija mos të penalizohet dikush tjetër. Po, nuk është problem federata, është problem klubim. Atër të lutëm, Lulli dhe të vjelat atë
ato mjete që ja jap ligji, s'ja dhone fundi. Do thot, krejt këtë e shë në këtë kontest, edhe mendoj që natyrisht që kësaj është dashmi arë fundi, edhe i ka arë fundi, po shijet kjo që janë detajet e fundit, por ashtë fundi vënuar, unë mendoj që është i vënuar, sepse data 31 ka kaluar, dhe nëse Ministri Çeku ka guxim, në thoj zapo them, mi propozu Ministrit Financa për më shtyja fatin, që mënyrë që sporti mos të pësaj, sepse fundit të klubet e se cila organe në veti, se cila në qytetin e vetë promovohet dhe zhvillohet, atëherë mbetet të shijet në ditet në vazhdim se si do të veproj. Andin, a beson se këtë takim e ka zbutur klime në mes të klubeve, FFK-s dhe MKRS-s dhe se kalimi i ngërçit do të thotë se është afër? Jo. Spari, kërë shikoni këtë fotografi, këtu nuk përdia, ju kanë testu për inteligencë kërëtor, a shka? Shikoni, kjo kërkonë më botë nuk ndodhë kështu. Kërkonë më botë nuk ndodhë kështu. Veç në Indi ka ndodhë, po Indi asë është në FIFA e kanë qitë. Kjo është, këtë akim është tirë edhe për me i testu kryetarët e klubeve. Ka jene? Me omat pulsin. Oke. Sepse këta shkëraden shumë... Këta shkëraden genial, sa këta aden, i ti insenet, se punë të janë keqë, aden. Kur ma mirë s'ka qenë futboli Kosovës? Futboli Kosovës është në ekspanzion, në momentin matë mirin këta përdojnë me shkatru. Qëfar qëllimi kanë, kjo do të zbulohet. Unë nuk do të asgjate ma shumë. Nesër vjen ekipi e UEFA-s, ministrijeve, shumë... Qëllime? Qëllime është me ju tregu se si funksionë futboli. Okej, do t'vinë nga UEFA-s saktësisht për pjesën e licencimit apo diçka tjetër? Për pjesën e licencimit dhe normalisht... Nga jo që dijon e është saktësisht për këtë pjesë dhe do t'ket takime me ministrin dhe zëvënës ministrin. Madje vjet në pytja dhe memorandumet që ministri ka nënshkruar kujtani nga vizita që ka pas në dy institucionet, në FIFA dhe në UEFA, dhe nëse vjen deri aty, është për çdo keqardhje. Unë të doja që zyrtarët e UEFA-s dhe të FIFA-s të vinë sikur herën e kalume, në Prishtinë zbret Boboni, në Prishtinë zbret Çeferini, po të zbresin me letën dorë, me projekte dhe me zhvillime si shka herën e kalume. Kësi vizite nuk ja kësha desh sportit asnjë. Apo paralajmëron penalizim për Kosovën, Lumnica? Në këtë fazë nuk është penalizim, po nuk shkojnë për gjërat mira ata. Do të të eshtrinë autoritetin e tyre dhe në plët vende, ka ndodhë dhe me Greqinë, po në plët vende ti numërojmë tash si ka ndodhë në këto situatat, që e ka treguar, si organizatat më të mëdha të futbolit nuk tolerojnë që grupet të jashtme, qoftë politike, qoftë të interesit, qoftë tjera ti fusin durët në shoqatën e tyre, shkurt e shqip. Këto fonde janë të tyre dhe na syt i kemi nga këto dy shpitë futbolit. Nuk i kemi të MKRS-ja. MKRS-ja pak ndikon në këto shpenzimet e futbolit sa i bërë. Qka pritet pas këti takimi? Nuk e kam idenë. Nuk e kam idenë qëfar pritet, po e di që vim për qëta. E tek vim për qëta, ose një rapor lëshëm pe, ose bët pak më... Nëse ban... Por lulli i dina dhe më mirë, se së orë, se është pjesë. Nëse ban, është vërtet, në lidhe me Andinin, adet mund me ndohë që ka mendu dhe kush e ka posë dhe pyjtje tjera, po vërtet s'ka posë, nga ona ministrit edhe absolutisht në lidhje me gjona tjera nuk është bisedu, se duhet me thonë të drejtën, me folë të drejtën, gjithë mund, absolutisht nuk ka posë gjona tjera, biseda tjera në lidhje me kur gjona tjetër për vetëm punën e licencimit dokumentacionit. Kjo pjesë është parë si bardhe zi, e këni parë ju bardha po zi në kuptimin, e këni parë që ministria ka dosh me ndimu sportin, apo ka dosh me pengu federatën e futbolit? Jo, unë e shokto që ka orë me ndimu. Nuk e shëndryshe, po unë e përmendoj që këto punë ma herët pak është rritë problematika ma shumë në për debote, në për studio, për shemëll Taulante gjithmon ka folë kunder, jenë stërmadhu gjonat, jenë rritë gjonat, po mirë po ne që jemi direkt në klube, na nuk e kemi po situatën që është të rëndume. Se po mendon që i ka hiperbolizu gjana Taulante? Po në vend se të bisedohet gjithmon për të arritur asë të sportet, edhe si qëkohet për para gjithmon, unë kam dëgju, Taulante ka qenë një loj opozite, e kalu rolin një loj opozite si kur sonë të që tha, kur është dosht folet për licencimin, o folet për kretorin, dhe me onë. Êshtë në burg, së është në burg, është taj këtu, së është këtu. Dhe me onë, gjithmon tema, është ik tema që është dosht të bisedohet direkt, problematika e licencimit, o dolë me një tabër tjetër është bisedu edhe ka hub kuptimi i bisedës. Dhe me thonë, është gjithmon në linqu, dikush në lidhje me problematika tona. Ta një kjo mundët me folë qa dënë, po problemi jonë i klubëve direkte, neve në dhemë
dikun tjetër, nuk na dha problematika kush ka me qenë president. E sa financave? Pjesa e financave, se na nuk kemi avokat, unë nuk jam avokat i federatës këtë rast, po jam avokat i klubit tim, domethënë. Problemi më i madh është te klubet, edhe këto edhe po domethënë që deri me 31/12 ne kemi dorëzuar kontrata që kemi me kompani të ndryshme që kemi shfrytzuar sponsorizimet. Po, nuk e kemi marrë vërtetimet për mi avë këthy njerëzëve ato mjetët që i kemi marë. Këto është problematika jonë. Nuk është problemi jonë kush do tjetë presidenti dhe kush do tjetë presidenti. Mu më dhemë kjo punë, që kemi kontratat në nënshkruhet të firmosuna me X kompani që nuk kemi mujtë të marrë në vërtetimet janë të nënajtë në zyret e komisionit të sponsorizimeve. Ato janë vërtetimet... Po, tani problemi unë nuk i di ku është. Ligji nuk e thot ashtu. Është një vendim i mbranshëm që është marrë në rregullore e mbranshme, ashtu e tha ministri, mirë po sa është valide e, nuk e di. Ne kemi thonë edhe në grupin që kemi caktuar 6 antar që janë që kanë me qenë në ministri, qysh nga nesër mas nesër prap kanë me qenë aty, sepse licencimi e morë rrugën. E morë rrugën, unë e besoj që kjo punë përfundoi me takimin e para dy ditë, mirë po ne do t'i kërkojmë tani të drejta tona vërtetime të sponsorizimeve, se vërtet është një problem i madh. E kemi marrë mjetet, kompanitë kanë mjet keq. Aulant, fillimisht apo i zmadhon gjanat, apo kështu i sheti? Që unë pranoj mendimin ndryshe për herë dhe optikat e njerëzve duhet me i respektu në formën që farë i shohin. Ajo që unë kom tentu, i bëj me 16 vjetë, i kom marrë rogën e parë si futbolist profesionist Kosovë, për 20 vjetë, ta shikom 36, dhe më thotë 18-20 vjetë, unë dhe familje e më kena hangër bukë për i futboli, këtë kuptim. Edhe shqecimi e më është gjithmonë për futbolin. Nëse njerëzit flasim për dëshira, ose interpretim si kur ka të bëj me individin ose diçka, për mu kur s'ka qenë e problemi. Se flasim për UEFA në dhe FIFA, është UEFA dhe FIFA që kanë dzerë një vendim, mas ati vendimit famshëm komisionit etikës, që kanë thonë një njeri që ka një president penal, nuk mundet me qenë kryetar i federatës. Për 3 vjetë, a njeri ka qenë i pezulluar nga roli. Pastaj kanë ndodha i procesi që është legislativ edhe është shumë funksionon drejtësia të na. Prandaj unë jam i priru që t'ju besojmë institucioneve. Një situatë për tregu qasjen që ka UEFA dhe FIFA ndaj shteteve, mundë dhe mja u ilustru me këtë që po folim këtë është situata e drites. Më bani menë kur luajti në Gjibraltar, kur do t'luan të në Gjibraltar, edhe ishte vendimi i shtetit, ose ligjet fuqitat i shteti, që e mbi vendosën a luan drita a jo. Edhe ishte e obliguar FIFA dhe UEFA të respektonte ligjet për kotëse. Që dhe me thonë, kjo qasja edhe dëshira për shmong problemin në thelbë, për shkak se nesër e rëndësishme është futbolli. Në këte loj qasje, unë besoj... Se po vjen UEFA në Kosovë? Sigurisht UEFA, unë besoj se edhe medias t'juve në momentin që i shkruani për qeshtjen konkrete edhe qasjen që ka, ata kanë thonë, neve jemi duke vrojtuar me kujdes të veçantë këte situatë. Nëse nesër do të ketë një ngritje pa dije, edhe pastaj kemi një shqyrtim gjyqi edhe shpallet fajtor, një njeri që është i pari federatës, ti me detyrim kemi qenë me një situatë komplet tjetër. Prandaj unë po thëmë, shqetësimi është se a dojmë me lanë na futbolin peng individesh edhe dëshirash individuale, apo është e rëndësishme institucioni. Situatën që kemi është shumë e qartë. A po përzirë politika në sport është pytja me këto që tha Lumica, Andine, Promendi, pjesëmarjen e dy personave që kanë postë e politike? Si e interpretojmë na që a është politika në këtë rast? Ja, nuk po kërkojnë definicion e politikë. Jo, politika. Po, me regullat që e fajko, a ka është ndërjyri e si vështë? Jo, asni, e kom thonë edhe rrës kalume, Ministria e Sportit Francesë, para se të shkarkohi presidenti federatës franqeze, ka dalë edhe ka dhonë deklaratë. Ajo quhet ndërhyrje direkt se ju kërkon komitetet ekzekutiv, nuk ju thot zgjidhën e këtë ose këtë. Ta deklarata së pëjabën vesh për shkojnë në zyret... Ka dhonë edhe deklarata... Se ke po, se ke një po ju. Për mua, ministri të nëtonë me i dhonë zgjidhje një qeshtje që është shumë e komplikume. Nëse presidenti i Abazi thot se është shmongje nga jo e drejta e klubeve, atëhere këta është sekretari i federatës që tashme është bërë sekretar, është avokat. Me gjithë klubet, ju mund të apadisni direkt komisionin për
përdorim ose trajtim jashtë ligjit drejtës juve, edhe nëse gjykata e vendos, nuk ka nevojë më ministri mi kërku ministrisë së financave. Do të jetë vendimi i gjykatës që do t'ja u lejojë që këto vërtetime që i keni, për shkak të kjo është pjesa. Patjetër, bëhet, është zgjedh presidenti i vendit. Edhe në momentin se gjykata kushtetuese ka nxjerr vendimin se në zgjedhjen e tij ka qenë e jashtëligjshme forma e votimit, njeriu ka dhënë ndërheqje. Un po them, standardi jonë shoqëror. Po, standardi jonë shoqëror. E ke situatën identike. Ngritja e këtij akuzës, ato që është politike e riciklimi, riciklimi temave që 3 muaj, 4 muaj që është riciklu jo, e njëjta temë. Pikërisht kjo ishte brenga jon, pikërisht kjo ishte brenga jon e direkt që u dhesh me futbollin nga këto që janë në çdo studio televizive, janë dhënë këto, janë riciklu gjanat e njëjta, edhe vërtet u kriju një bindje që këto është një problem i madh. Vërtet u kriju bindja. Në fakt thuhet që nuk është. Në fakt nuk është ai problemi i madh. Pse është? Kjo është shumë shqetësuese. Pse është problemi i madh? Nëse ne sot konkludojmë, Maki e tha shumë mirë, problemet e brendshme, edhe ne po themi tash se nuk ka probleme, atëherë më vjen keq, unë nuk po lexoj realitetin mirë. Nëse presidenti Ferizaj thot se futbolli i Kosovës sot është mirë, atëherë më vjen keq. Unë nuk po e kuptoj cili është futbolli i Kosovës. Unë nuk e kuptoj moment futbollin e Kosovës. Vetëm t'ju them diçka, t'kthehemi te thelbi i asaj për çfarë po flas. Po ti të lëm edhe radhë edhe për tjerët pa. Kapaciteti që ka Federata e Futbollit. Shihni federatat në rajon. Ma thuni një projekt, ma gjeni një projekt i filluar, i përfunduar, edhe që është shembull i diçkaje, pse nuk ka ndodhur asnjë investim? Vare, se shë projekt Vari është një sistem ku janë jap 1 milion euro për diçka që është teknike. Është projekt i jashtëzakonshëm në zhvillimin e futbollit. Unë e quaj projekt. Por gas për këtë pjesën që bëjmë, që mhim punë edhe mua. Por edhe Vari është një projekt që është implementuar lehtësisht dhe ka qenë se është teknikisht i realizueshëm. Do të vësh shembull në rajon. Unë e quaj një projekt. Ta marrim në krahasim me Shqipërinë. Gjitha skuadrat e Superligës së Shqipërisë kanë qendra shërbitore, kanë stadiume ku luhet me reflektor. Ka dhe dënume? Sigurisht, ka dhe dënume. Edhe kjo është gabimi që kanë bërë ata në mos kujdesin që kanë pas. Çështja është, ka filluar shtëpia e futbollit të Federatës së Futbollit të Shqipërisë pas asaj që quhet kampi i Hejvalis. Kampi i Hejvalis nuk është i përfunduar. Shtëpia e futbollit, qendra e asaj që quhet Federata e Futbollit të Shqipërisë, ka filluar 2 vjet pastaj, sot është i shprehur Siriti. A është ndryshuar barvojtja ligës me Varrin? A është përmirësuar sesha? Është përmirësuar sigurisht, mirë po për herë ke pas polemika edhe paqartësi. Polemika në studio kanë pas gjithë. Manuel, vesh nuk duhet ta dezinformoni paralele shumë gabume me Federatën Shqiptare, se aty është u investuar qeveria. Zoti Abazi, neve na shiqojnë këto shumë klube, shkolla që çdo ditë prej këto vendos strukturë që është investuar. Tu investu. Sikur këta zotëri të kishin përcjell hapin e Federatës së Futbollit në infrastrukturë, sot do të ishim vendi më i zhvilluar në shtatë Ballkan. Sikur të këshim për cilë hapin. Po sot stadioni... Sot stadioni në... Vesh ullja, do me thonja, protokolare është i bjen në nështrim për bol këtën dhe katërve që është... A do duaj as do duaj të ndodhë të kjo takim? Kjo ashtu i bjen. Andin, a do duaj as do duaj të ndodhë të kjo formë takimit? Jo, ma absolutisht, në me thash këtë, kështu s'ka kërku në mbot, veç në tia dhe që ka qitë FIFA, më falë që të ndërpreva. Jo, nëse më leo. As nëse do të ketë sukses? Kjo nuk ka pas nevoj me ardhërit të kjo. Absolutisht ka pas nevoj me ardhërit të kjo. Sot, Emanuel, stadioni në Gjilan nuk është i pasoje federatës, është i pasoje politikës edhe ministrave vërdalë që në kanë. Sot, stadioni në Prizren, në Gjakov, në Mitrovic. Po, qëfar problemi ka federata me stadion në Ademi Asharit, Lutna? Po e ke ba investimin miliona eurë dhe nuk i ke dhonë statut stadionit që shë e pronsore, ka thonë ministri. Po të lutëm, po sot mos me mbajt Federata e Futbolit stadionin Fadil Vokri. Sot mos me mbajt, kapnum për fjale, për 3 javë dit, bat livad. Sot mos me mbajt, e dini kostën saj kushtën. Nuk ka shpronë sajna. Njëjt në krejt infrastrukturën. Lulli është dëshmitari fushave servitore që servisin dhe nuk mujna ka qenë fazë që është dash me dalë pe loqi. Edhe unë kam qef me pas një stadion komtar si Gjermanis. Edhe shpine futbolit si të Francës.
edhe më të mirë se të UEFA-s, por ka qenë fazë që detyrimisht është dash me dalë me një 4-50 fusha në tërë Kosovën, sintetike, që edhe për tonë është atë gjykimet si treneri ka mune, sepse do të vjen një fazë që do t'i ndrojë. Me projekte, me investime, është largë federata nga ministria si pasjosh apo jo? Lutem, jemi në komisionin hetrek, aty ku ipem projektet, apo? Armando Duka është antari komitetit të UEFA-s. Zoti Ademi është antari i komisionit hetrek. Dhe na po e gjykojmë që s'ka projekte, nuk ka zhvillim, nuk është problemi të zhvillimi i futbollit këtu. Asesi nuk është. Tani cila është? A ka projekte, a s'ka projekte, s'se kuptova pjesën e saj. Domethënë është faji i ministrit pse futbolli i Kosovës nuk ka një projekt përfunduar, edhe ku ti mundesh me thon prit pak. Kjo fusha ka qenë kështu. Edhe... Tuma një projekt për të përfunduar në futboll të ministrit. Ministris. Tuma, ministri, përveç Fadil Vokrit, tuma. As nuk kam ty desh me thon, ministri e ka tregu. Kush është, kush është i ngarkuar për infrastrukturën sportive në vend? Kush është i ngarkuar? Po prit pak, ministri e ka tregu principet që ai do të ndjek. Nuk do të nënshkruaj asnjëherë. O Taulan Zajo, nuk maron federata stadione. Liron në pejkdi kompleksin, nuk i maron zotit a bazë që po i thëmë në katër sy. Asni federat në botë nuk ta maron stadionin në Ferizaj. Mund me qenë memorandum bashkëpunimi, mund të mi thonë komunës së Ferizaj, ti tribinat unë e fushën. Kush do të me pas projekt? Po jo me të përfundu. Neglijenca është nga lofi... Neglijenca është, Taulant, neglijenca është nga nivelli lokal, deri të ajë qëndrojë. E për cilët zinë gjithë? Atë bëjmë një marveshje fjallës, do me thonë, problemi i futbolit Kosovës është ministri. Që të kuptoj drejtë, se unë nuk e kuptoj një gjë. Është politika sportive, që nga drejtorit, në dëgjëm i këmë, që nga drejtorit e sportit, që nga drejtorit e sportit në komuna, në më kërësë e derit e këministri, është problemi sportit, lutëm. Të kuptojmë i drejtë. Flasim bashkë. Rim edhe flasim, është problem ministri. Ti kërkojmë kërë ministrit, letë shkarkoj ministrin e sporteve, se qenë ka problem për futbol. Politika nuk e ka pasë po për sportin asë njerë. Politika është gjallë me sportin atëherë në kur në Fadil Vokri është mush 12 miti fazë. Atëherë kur është dash me marë në shkrim me pej futbolistëve tonë dhe kur kanë lakmu më ullë në koltukun e VIP-it. Kupto, që nga nivelli lokal, ne në drejtorit e sporteve, në komunën e Skenderajt, edhe në komunën e Junikut, ne qesim jurist, ne qesim profilet që janë krejt dytësore, do të fokusim bazë në sport nivellet lokale nuk e kanë. A i bartët në nivell qëndror dhe vazhdo në tutje. Morën e edhe dhe falë konkretisht për të shka, është problemi federatës, veç du me u kuptu që me diskutu me ty. Prit pak, të kuptona drejt. A është dajo ku qendra stërvitore në i vali për... Nuk është të përfundu me... Ka problem, po... Jo, ka një problem, ka një problem, Andin. A ka pas afat ta ulant me përfundu që përgjykom se s'ka përfundu? Po, prandaj e kini prokuror që thët ka keq përdorim. A të bim dakor për njësa? Po, ti mëse po prokurorin, ti si e prokurorin? Po, bojmë mëse prokurori që mërë të pare për i toksave të mija. Po, ta presim se onëzën si që kemi prit vazhdimish, ta presim. Êshtë një paradoks të na i gabum që njerëzve njerë ju bëhat gjyqi publik dhe më pas del ndryshe prokuroria dhe gjyqia. Po, të lutëm dhëtë me qeni rezervum. Principi i... Tu nuk u përfundu kompi në Ajvalin, ndërkash nuk e ki idejnë sa është afat i përfundimit saj. A ka afat? Kosa dushë, se sa ma shumë që të gjotët... Po që s'ka fatë, është ndomë në 4 faza o Taulan Dajaku. Në 3 faza janë fushat dhe në një janë hoteli dhe zhveshtorët e sajtë. Nuk i kapacitet si federatë ti. Njëtë në gjobë, dhe të ministri për Adem Jasharin. A e të kuptu? Ministri për thëtë, i ka do faze... Nuk i njëtë të problematika, sinqerisht për thëmë. I ka do faze, tani, kjo është qeshtja personalës, më Argument maj mirë është me pas vjetë varë me të avizatu me që pjatë. Pytja ime është, problemi i futbolit Kosovës është ministri, është dikun tjetër. është politika në sport, e mos zhvillimit, edhe pse po thamë, në hap me vendet e rajonit, në hap me Malin e Zi, në hap me Macedonin, po besa dhe me Shqiprinë shumë segmente jemi okej, dhe jemi të prosperu gjithë dit, nuk mujme më u këto, nuk mujme më u këto. Problemi kryesor është... Cili institucion nuk do me maru fusha qdo dit, bre? Cili institucion nuk do me maru stadionet qdo dit? Po nuk e ki atë luks financiarë. Nuk marohet me luks financiarë, marohet me projekte konkrete. Zdi njërës me bo projekte. Na unë dhe ti do të prej studio me qështë. Apo kur njët projekte? Sfida ime me emisionet sportiv tuaj në të rast, po flasim për një temë delikate, mund të qoni një nga operatorët tuj edhe një gazetarë sportit, shkoni në fushën ndimset klubit futbolistik Drenica.
Fix. Edhe veç e shefti. Kush e ka ndërtu talent? Ka një projekt që është quajtur i përfunduar, ato nuk ki as zhveshtore që janë të kur është prej shiriti s'kanë qenë asë të një, është thjesht një fantazm. Kush e ka përmundu ta Olanta, a din? Ajo është projekt. A din kush e ka përmundu? Ajo është projekt i Federatës Futbolit. Është faturu? A? Po, po, po. Në cilin fazë është ndërtu ta Olanta, a din cilin vit kush ka qenë president? Jo, me qëto, kush ka qenë sekretari Federatës Futbolit? Rrugës ka të ktheni, ktheuni në vushtri. Edhe shifni trit edhe trejat e vushtris nuk kanë një bari sintetik qëtruar, si Livall artificial, nuk ke asë një loj garderobe, asë një loj gjeje. Flasim për faturim projektesh konkrete. Edhe vjen një moment, kur prokuroria, që duhet të kuptojmë realisht si administrate për hershme që punojnë punën e vetë dhe kanë karjerën e tyre, shkon, dalim faktet, tu bon faktet, nëzjerë një konkluzion, nëzjerë një flet arrest. Të është ditë, logika se kitë problemet jenë gjithkunë, veç këtu nuk jenë problemet, na dhe mu imi bon një syqar. Realiteti atu nuk ndryshon. Edhe mundet me u, mundet me ndodhë që kalon kërë të tota, a nësë gjithë problem jo. U me dhe si problemi është realisht. Kur ti përmanë fushat me emra dhe qytetet, si që po i përmanë diom, është mirë me qeni sakt kur është njësa e fush, kur është dashtë të përfundaj, kush ka qenë punë krysi, kur është njësë, kush ka qenë presidenti FFK-s, kush ka qenë sekretar generali FFK-s. Ti marrë dy raste, ti mora dy raste për... Qka ka bo klubi, në këtë raste përmende një element tjetër, qka ka bo klubi i Drenitës që uje nuk e qenë asë? Atë qarëj, juvë. Qka këmi bo në FC Ferizajt, që s'kujdeset për generali? Ka asë një gjatu. Edhe pse jash kontestit, jash me pse është faturu një diçka për keshpërdorim. Po. Keshpërdorimin. Nuk mundi me i thonë ju si keshpërdorimi s'ka lidhje se si funksionon, mi jo atribu problematikave me korupcionin që i ka politika në këtë vend. Nëse ne po prosperojmë edhe dumë diçka që është konkrete për të rritë edhe të rejat e këti vendit, letë flasë që ka lidhje individi. E ke, merë fakturën për gabime tua... Këtë kontest, Olanta, unë e gjykoj shtëpinë e futbolit. Vetëm që si padit punë kryesit dhe njerës, ishtë njerës që janë marë me këto punë vazhdimisht. Për fushën e Drenicë, për fushën e Dumosh, ti numëroj 10 fusha që nuk i padit dhe nuk i qëtë për aktit të drejtësis. Shëllimi njëtë është vetëm për tje kompleksin për që ata ta mora rastin e vushtrisë. Për ndryshe, shko shife e infrastrukturë dhe lejtëseve të qëndrore. Këto duhet me kërtu. Qëtë duhet me kërtu? Nuk mundet asë një federatë në botë me ndërtu stadione në gjdo skaj të qytetë. Nuk... Se ka ndërtu asë të një, mësë po flasim na për një qëka, na po flasim për me ndërtu një, me morë një shambull konkretisht, ka qenë gjendja kështu dhe u bo kështu, asë të një. Unë po të thëmë, shko këqyrën vushtëri me këtë rastin që fola. Tapetin? Tapetin federal. Nalt madhënia. Apo? Nalt madhënia e ti. Pobre, ka ndru tapetin. Në shumë në regull. Ludna, s'kine. Kush më Prizren? Kush më Prizren? Nuk bënda shtë. Kush më Klin? Kush më Gjilan? Ferizaj kemi morë tapetin e ri. A ti numre tjetër? Kush më Mitrovic? Në Gjilan, vëtë kemi morë tjetër. Në tjetër? Vë në Gjilan, ka ndru. Kush një stok? Asë kush mërë, unë për t'i galzëj faktet, për t'i galzëj për qatë arsyje, për qatë arsyje kokës se një konë sot e i kanë heka të tapetë. Êshtë koha për pak reklama, pas pak sekunda është rikëthejme në studi, që ndronjë me nesim se do t'flasim edhe për një tem tjetër që është gogja e ndishme, janë pagat e futbolistëve, që ndronjë me nesim.